Odiseja e pallatit numër 8 në lagjën numër 5 në rrugën Stefan Dhima vazhdon. Edhe paraditën e sotme banorët kanë protestuar përpara prokurisë së Durrësit për mungesë transparente në hetimin e akuzave që kanë ngritur për dëmtimin dhe klasifikimin e pallatit të tyre. Ata kanë deklaruar se eksperti që ka firmosur në shkelje të ligjeve ka qenë paliçensuar. Po kështu, sipas banorëve, arnimi i godinës ka filluar përpara tërmetit të 26 nëntorit 2019, ndërsa thonë se mungon informacioni megjithëse prej 15 muajsh Tosi është në prokuri. Është shkelur çdo fat ligjor, shprehen banorët. Ne jemi banorët e pallatit numër 8, lagje numër 5, Stefan Dhima. Ne kemi ardhur se këtu është hera dytë këtu dhe e treta me gjithë prokurinë, me gjithë spakun që protestojnë për prokurinë se këtu po flenë dosja jonë me vite. Edhe mundojnë gjithmonë ta mulojnë krimin duke morë një inxhinier falso, afrim të pëshinin atë Dibranit që kanë morë falso, si s'ka asnjë lloj licence për të bënë ekspertizën e pallatit. Edhe gjithashtu këtu flen dosja jonë, ose thjesht fle krimi, këtu në vendin ku fle krimi. Edhe na kemi dalë në protestë sot, edhe nuk dhe nalojmë gjdo ditë tani dhej sa këtu të mërët një vendimi tilë. Edhe na jemi drejtu gjdo loj institucioni shtetërorë me letër, me telegram, me letër, me gjithë shka, kur tani përfundimisht i kemi njëftu e gjdo institucioni shtetërorë juridikisht, edhe me antë avokatit, një juridike, edhe na tani po shkon ke ai si i thonë sinjali sos, nuk ka ku të shkojmë anë ima. Panimi i pallatit ka qenë 54, tani ka shku mbi 65, edhe ka shku mbi 65. Edhe janë shumë rrezik për ato që duhet të bëjnë. Pallati është 12 katë edhe duhet të ishte jo ma shumë se 7 katë. E 12, i ka edhe lejet, i ka falco lejet. Dhe gjdo të dojë dokumenti që rizonë pallat është falco. Me leja, me inxinjer, si s'ka inxinjer zbatimi, inxinjer dretimi, gjdo gjë ka falco. E kanë gjdo gjë, pra nuk je prokurirat dokumentat. I jemi interesuar gjithë shku, për nuk ka pinasin dojë informacioni për arsye se i kanë falco letra. Gjdo dojë letra është falco pallat. Edhe kualidimi është falco. Gjithë shka është falco pallat edhe këto duhet të mulojnë krimin. Jo të zbulojnë, po të mulojnë, që s'ka që zbulojnë, zbulu mashtë, po duhet të mulojnë krimin, këto është veni ku mulojnë të krimin. Të shimë ne kemi arë para prokurist se me kushtetut thuhet që është e drejta reformimit, por për koincidencë këtu informim nuk ka. Kemi arë dhe herë tjere para prokurist, asë nuk zbarë dhe dosja, por asë nuk në japin e vendima, po qëfar është bë deri të shitë pakën, por e të informohemi. Në qofë se janë të zotë për të ashullë, le të qojnë spak. Në spak që dosja, e të rohojnë i Durrësi, të shi, si janë të aftë për të kryjë këtë punë, të përcjellin prapë atje ku është veni që din të zgjidhin këtë problem. Të kërkojmë, kemi bërë letrën gjithë, morë prokurorët për gjithshme, morë presidentit e morë kryeministit dhe s'kemi lënë vend. I thënë sot 15 muaj. Ne kemi dhe akt akuzë, kemi bërë dhe para tërmetit këtë punë, se që doj pallati dhe para tërmetit. Këta duhet të afusin fatkesinë natyrore në një kohë që pallati është dëmtuar tashti mas tërmetit, po edhe para tërmetit ishte që duhet pallati. Sipas nesh, çështja po vonohet për arsye të implikimit prokurorisë. Këtë çështje nuk e dim arsyen se pse po vonon. Ka shumë kohë që çështja zvarritet. Ne si qytetarë kërkojmë informacion nga prokuroria. Prokuroria s'na ka dhënë asnjë informacion deri tash. Dosjen prokurori ka 15 muaj që flen. Dhe deri tani nuk kemi asnjë lloj informacioni, është shkel çdo afat ligjor. Kërkesa e tyre është shembja godinës, pasi gjendja në të cilën ndodhet pallati rrezikon jetën e banorëve. Ne kërkojmë prishjen e pallatit se po zë njerëzit mëna, pallati po hik çdo ditë, tani ka hik akoma më. Edhe po çkësh ti bësh mati tani ka hik pallati prapë më nga veni. Edhe këto e supozohet se duan ta mbulojnë sikur është në rregull. 60 familje që banojnë në këtë pallat kanë protestuar vazhdimisht mbi faktin se ndërtesa duhet të shembet pasi rrezikon jetën. Ndërkohë që çështja është nën hetim, por sipas banorëve po zvaritet pasi fshihen interesa të caktuara pasaj. Ndërkohë që pallati vazhdon të çdojë çdo ditë.